Patjetër që është një lajm shumë i mirë, jo vetëm për ne, po për gjithë nxënësit pjesë kësaj shkolle, nga të cilat është një shkollë elitare që dihet është shkollë shekullore, është një investim që na e kena prit, e kena kërku më së shumtit, përvarësisht se është një palestër që nuk na lejon të realizojmë lojna sportive, por ai projekt që është ba më spirit dhe shpresoj të realizohet në masën 100%. Unë kam 28 vjetë mësuese në këtë gjimnaz dhe në vite e kena kërku, pavarësisht se një herë ka kene boksit, një herë po jo japim, tjerës po japim, më në fund erdhi dita që kjo pjesë tjetë e jona ashtu siç ka qenë në vite.